Del në shitje një super pronë premium në zemër të lagjes Kala, pikërisht në mes të saj dhe buzë rrugës Egnatia. Pozicionohet në katin përdhes të një objekti dykatësh privat, një nga zonat më të kërkuara dhe më atraktive në qytet. Kjo shtëpi private ofron gjithçka që kërkon një pronë elitare: hapësira të bollshme, oborr, depo dhe bodrum funksional. Është e ngritur rreth 1 metër nga toka dhe ka një front ballor të gjerë, çka e bën ideale jo vetëm për banim, por edhe për biznes. Prona ka një sipërfaqe totale prej 185 metra katror, ku 135 metra katror janë sipërfaqe banimi, e organizuar në mënyrë perfekte në tipologji 2+1+2. Përfshin gjithashtu depo, oborr të jashtëm dhe një bodrum rreth 22 metra katror, ideal për kantinë vere ose magazinim. Shtëpia është e investuar në gjendje shumë të mirë dhe shitet e mobiluar. Falë pozicionit strategjik dhe dukshmërisë së lartë, është perfekte për bujtinë, klinikë, për ta dhënë me qera në Airbnb apo çfarëdo lloj biznesi tjetër. Zona është pjesë e projektit të rivitalizimit të lagjes Kala, duke kthyer këtë pronë në një investim me vlerë të sigurt për të ardhmen. Shitet 185 milion lek. Çmim i panegociueshëm.